Do t'i rikthehem lajmeve nga Kosova, do të flasim për sfida dhe pritshmëritë nga qeveria Kurti. Do të bisedojmë në këto momente drejt për drejt nga Prishtina me kreun e dhomës së tregtisë në Kosovë, Berat Rukiqi. Zi Rukiqi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Tashmë qeveria Kurti është në detyrë, ka prezantuar dhe programin. Si e patë ju programin sa i përket pjesës ekonomike? Sa adreson ky probleme që ka Kosova sot? Gjot. Ta korrektojmë këtë pjesë që thatë ka prezentuar programin. Programi ende nuk është prezentuar në qeveri. Sigurisht gjatë ditëve në vijim do të miratohet në mbledhjet e qeverisë. Ka prezentuar në parlament. Pat... As në parlament. Ajo që prezentoj Kurti në parlament ishte një ekspoze politike, pra një, si me thonë, një fjalimi ti rrëth prioriteteve kryesore. Mirë po ne... edhe dje kam pas kërkesa të komentoj këtë pjesë, mirë po nuk e kam komentuar për shkak se është ende herët pa një program të qartë. Prandaj nuk kam çka t'i shtoj më shumë kësaj çka e thash. Çfarë prisni ju nga qeveria Kurti? Ne presim që fillimisht angazhohet në një plan të qartë për dalje nga pandemia, që para si gjithash në kuptën një angazhim qartë për sigurimin e vaksinave, apo një plan për imunizimin e qytetarëve, përshkak se dalja nga pandemia, dalja ma shpejt nga pandemia, ose këthimi ma shpejt në normalitet, është edhe para kusht për rimëkimin ekonomike. Mirë po, paralel me këtë normal që presim në veprime të caktume, cilat e lehtësojnë jetën e biznesit, sektorit privat, dhe duke e lehtësuar si me thonë, mbijetesën e sektorit privat, realisht sigurohet edhe rujtja e shumë vendeve të punës, cilat gjithmonë rrezikojnë për shkak se pandemia ka zgjatja çdo, si me thonë, pritje që kemi pas në aspektin kohor, pra tash jemi duke folur për një val të re të infektimeve, për valin e tretë, ndoshta më vonë edhe për valin e katërt dhe për gjitha këto. Pra gjitha këto kufizime që nuk janë vetëm Kosovë, janë region, por edhe në tregjet globale kanë shkaktuar pengesa të mëdha për ekonomitë, është lënduar dukshëm stabiliteti i ekonomisë së vendit dhe normalisht që presim veprimet që lidhen me stabilitetin ekonomik të vendit dhe me përkrahjen e sektorit privat. Në rrethona normale do të kishim pritje të tjera nga një qeveri e cila vjen me një mandat të fuqishëm, por tani urgjente janë tash kjo, dalja nga pandemia, vaksinat dhe disa veprime cilat do të alecanin mbjetesin e sektorit privat nga pasurat e pandemisë. Keni pasur konsultime apo prisni të keni konsultime për para hartimit një plani konkret për ekonomin, për të adresuar shqetësimet që kanë bizneset? Ne do t'i propozojmë qeveris disa veprime cilat kanë qenë edhe gjatë mujve të kaluar të pandemis, apo që, si me thonë, me qenë ma i sak që ne vetë për i fillimit të pandemis, edhe një pjesë të tyre kanë pas, si me thonë, një loj zbatimi, ose një loj reflektimi nga ona e dy qeverive që kanë menaxhuar me pandemin. Kjo është tani, nëse merret si, është hera dy, do me thonë, e Zotit Kurti, ne sigur edhe herën e kaluar, në këtë herë do t'ja përcjellim rekomandimet tona dhe do të shohim se si do të veprohet. Përndryshe do t'a propozojmë edhe një format, si më thon, një takim pak më i gjatë, një format i partneritetit publiko-privat, po më ne i dialogut publiko-privat, i cili pas një diskutimi më të gjatë, më substancial, do të del me rekomandime konkrete dhe ato pastaj do të jeshin edhe veprime të zbatushme nga ona institucioneve të vendit. Po të shohim dinamiken, është ko jo e letë me përcaktu prioritetet. Kosova ka pas një krizë gjatë politike, Kosova ka një krizë shëndetore dhe Kosova ka një krizë ekonomike dhe normalisht duhet energji të shtume dhe këtu prezëm dhe onë që qeveria ta një rolin e sektorit privat, neve që përfaqësojmë bizneset dhe të na trajtojnë kuptim të ndihmesës për të gjetur rrugë të më të mira për daljen nga kriza ekonomike në këtë rast. Për pjesën shëndetësore janë ata tjerë që merren. Gjatë fushatës elektorale duket se kali betejës Zotit Kurti ka qenë lufta kundër korrupsionit.
është korrupsioni që e ka penguar zhvillimin ekonomik apo është kërkohet një qasje tjetër ndaj politikave ekonomike dhe zhvillimore të Kosovës? Shisha, sundimi i ligjit që ngarson në vetë edhe korrupsionin apo mos llogaridhënien apo funksionimin e dopt të administratës publike, pastaj mos funksionimin e gjykatave. Pra, krejt kjo, si me thonë, pjesa që lidhet me sundimin e ligjit, ka qenë një ndër pengesat kyçe që Kosova të ketë pak sukses, për shembull tërheqjen e investimeve të huaja, pak sukses në implementimin e projekteve të mëdha e kështu me radhë. Domethënë sundimi i ligjit është ai prioriteti që mbrana vetës përfshin edhe luftimin e korrupsionit apo veprimeve keqpërdoruese që janë në nivel të administratës publike, edhe normalisht edhe duke punuar që të kemi një funksionim më të mirë të gjykatave, për shkak se garantimi i drejtave të, për shembull, të sigurimit apo të rrugës së veprimeve biznesore apo të implementimit të kontratave apo mbrojtjes së pronës, gjitha këto kanë qenë një lloj pengese madhore, sidomos për nxitjen e investimeve të reja. Dhe krahas kësaj, një problem këtë që ne kemi theksuar ndër vite është stabiliteti politik. Dhe kjo lidhet pastaj me politikën. Pra një reformë që ka filluar asnjëherë nuk ka marrë epilog, për shkak se Kosova, më i më thonë, në 5-6 vitet e fundit ka shënuar një shkallë të lartë të jo stabilitetit politik, dhe kjo ka ndikuar pastaj edhe në konfidencën e bizneseve këtu, po dhe atyre që kanë pas interes për Kosovën, që ti prenojnë apo ti nga dalsojnë investimet, dhe kjo normalisht që ka ndikuar pastaj edhe në potencialin e krimit të vendeve të punës. Pra, sundimi ligje dhe stabiliteti politik të duhet ishin prioritetet të kësaj qeverie, jo vetëm për me garantu, si me thonë, një parloj mirëqenje të përgjithme, po para së gjithash për me shpejtu shumë procese ekonomike edhe për me garantu një reformë cila dhe edhe zbatohet. Në kjo qeveri, e kemi thonë edhe kur e zhedhë, na jep shpresë kuptim që mandati saj është i fuqishëm, duke ditë që ka një numër të madh të deputetëve që e mbështesin, edhe një përkrojet që e ka marrë realisht, një farloj, si me thonë, detyre tani që e ka marrë me një përqindje të lartë të fitore zotit Kurti, në shumicën e rasteve, kur ka një nivel të tillë të pushtetit, se cila parti, po me që odhejsh me qeverin, pritet që të ketë reforma që në disa raste mund t'jene dhe të dëmshme, po me që thatë janë të domosdoshme për zhvillimin e ekonomisë. Pra, kjo është pritja, tash se si do t'jenë veprimet, kjo mbetet të shihet. Pa tjetër, të ta shohim në ditët dhe muajt në vijim. Të falenderoj shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Ju falenderoj dhe juve për ftesën, punë të mbarë.